Thot një poet të ndëruar vlezër, një poet arab. Thot kështut. Tesiru ila al-ajali fi kulli lahdhatin. Tesiru ila al-ajali fi kulli lahdhatin. Thot pohecim drejt vdekjes. Pohecim drejt vdekjes. Edhe për çdo moment mundet me të kaplu vdekja, për çdo moment vjen e gjeli. Apo? Për çdo moment vjen e gjeli, për çdo moment mundet me na kaplu vdekja. Wa a'maruna tutwa wa hunna marahilun. Do të ndërsa jeta jon kalon etapa pas etapa, vite pas vite. Jeta po kalon. Kur kush s'po kthehet mbrapa, po ecim përpara. Pse po ecim përpara? Sepse po shkojmë drejt krijuesit. Pastaj thot: "Tarahal min ad-dunya bizadin min at-tuqa." Tarahal min ad-dunya bizadin min at-tuqa. Largoju nga kjo botë apo nga kjo dynjë duke bu punë dhe vepra të mira. Tarahal. Ti po jeton kjo dynjë. Po mundohu mbrena kësaj kohë, kësaj jetës tënde, ditët dhe netët që i ke në dispozicion. Bon punë dhe vepra të mira që ta mbrin thot devotshmërin, takvallokun. Sepse kjo ka me të bëjë nesër dobi te Allahu subhanahu wa taala. Fa umruka ayamun wa hunna qalailun. Thot kurse ditët e tuja jeti, netët edhe ditët thot jeti. Netët e tuja dhe ditët e tuja jonë të shkurta. Ato mbarojnë shpejt. Ato kalojnë shpejt. Të ndëruar vlezër, ku i kemi stërgjyshërit tanë? Mos shkojmë tek stërgjyshërit. Ku i kemi gjyshërit tanë? Ku i kemi prindërit tanë? I kemi në botën tjetër. Në vitin e kalon, nëse flasim për 2022, shumë për muslimanëve, për vlezërve tanë, për familjarëve kemi pas gjallë. 2023 s'kan qenë me neve. Neve jemi gjallë. 2024, inshallah dohim, a kemi me pas ymër për me shku drejt vitit 2025.